problemet më të mëdha gjatë kohës së karantinës ka qenë edhe lëvizja me mjet, sidomos udhëtimet midis qyteteve. Në kohë të tilla, kur nevoja është e madhe, dalin edhe mjeshtrat e vërtet të përfitimit nga kufizimet që përcakton ligji. Nëse shikoni në rrugë një shofer të tillë, kujtoni që e keni parë tek Lanifornia. Më fal. Si kalove? Si e qove? Fal, ha? I lirje? Jo, më shtrejnë. E arrosh. Oma, si kalove? Si e qove? U lodhe ti? Po, hajt më gaj qik. Va, po të shtetë që ne gjësien nga këto taksit e verdha. Se që duke mundi, legend si punë e këtyre, të ma i radhënë. Jo në bakja, unë lale, futen pa radhë. Marvesh. Ka të shkosh? Për zotin ke fresku. A, so është vapë sot, pra ne, na myti vapa. Se bëjsh a ka. A, më më më. I kujt je më? Si, si, më falj? I kujt je? Po qa lidhje kamë se nuk besoj që njifemi se kemi dialektet ndryshme, prandaj. Hape monari, hape rrugën, o ka tunari! Home, po të pëlqit Tirana! Be. E, që të ti? Më falj. Nuk e kemë më të letë me i lonë kraun, mos me i shajtë shumë nga fisi se s'ka lezet? Po mërë qëmë po, për shqiptarët vesh me këshu mojnë vesh, si janë mësu njerë me edukat, me këshu kortegjia, do me thënë. Nese, e lama ty ku e nisëm. I kujt je ma thy dhe jërë? Po, shtërënë si ka burë, se s'besoj se njif na burë. Po, ti ma thu i erë më se si dijet. Kemi dialekt të shumë ndryshme dhe s'besoj që bim na i gjomë, këptan? Po, jërë, po, ha. Inurijes dhe i gjimit jam. Inurijes në i gjimit e? Pse, njefe? Jo. Nese, i martumje. Haver, katunar. I galerë. I martu mi? Jo. Po pëse s'martohesh me gjithë këqun? Pasaj gjithë këqun, që si jeti më burë, si bajk, me patalon shqetme, majmun. Qa bodhla, martohem ose lenomu? O, qa kema vla, jem të rezitë, shifu rrugën, që pun kema vla? Shifu nari tjetër. E shofu rrugën, e shofu, martohem, më stri këtër. E duhe shumë mojët bota. Morë vesh më... Në specës si punë e ote. Mi më mirë, që keme mu më vla, që do martohesh do të. Po posë të martove ti, zbo Shqipnia për para. Okej, Gjo, të lutem, vetëm shif para se do martohem unë për gjysore, sa të më leshë në vend do martohem. Okej, mos ke merak fare. Në. Këthej e jërë. Qa thumë? Këthej e jërë, këthej e së është e mirë, o gjithë ruza. Qa është kjo më? Këthej e pra se kom se bebë më, kom martu gocën. Po Steve, direkt ga dasë ma erdhe më pune? Orqun, goca ime ka 5 vjetë që është martu, pa e kom gëzimin si nga dita parë, gëzoj gjdo notë. Onari, onari! Më falj, ti ke pi gjys litri rakije? Me thonë drejtën këtë orë duhet kisha pi i litri gjys, po kom pasi që i punë dhe veç gjys kom pi. Në, fejë. Jo, vlaj, rofsh! Jo, rofsh! Fejë, mërqun. Lene vla. Jo. Që në koma? Qa ka mo? Qa bani, kjo dreqim... Qa ka mo, vla? Qa ka mo, gjëgjë, më falj. Bateria. Ka 5 vjetë që i pa bëgët. Po pëse se ke ndru 5 vjetë, mo, vla? Shko për të ndru asë 5 vjetë tjera. Kur të mëshoj vetë në Vareza, veç atyre ko për të ndru. Qa, po qa do bëjmë të shi, vla? Taksirat jetë me dalë me shtyqi. Ama, jem të rëzija, si jem të rëzija, si dalë unë me shtyqi, mu jam klient, mo, burë. A dhe shkosh ke fresko, apo jo? Kom cilësion? A dhe provoj që gjithë këtë qonë. Nesë për jërë, 2 metra e ka. Në shumë e ronë të vla, se lujtë dhëtë! Edhe i qik, ha. O, shumë e ronë të vla, se lujtë dhëtë! O, më falë që e kisha në marsh, nga bimim. Ha, provo dhirë. Ma talë është tje. Ja.
Op, op, op! Oh! Arson, a nista? Kudo shkosh ti çmi? Lena, se ike vet. Ike vet. Dur. Katunarët.